doa të të pyes lidhur me pikërisht këtë që po bëjmë pra. Azmi, a nuk është cefta një gjë e ngjashme, a nuk ka çfarë ka penguar këto vende që ti zbatojnë këto marrëveshje që i kanë firmosur vite më parë që duhet ta ribëjnë të tërën nga e para. Kjo është diskutim që shumë veta, sidomos edhe në Kosovë, unë kam dëgjuar që e ngrenë si çështje. Unë vetvete pjesën e bashkëpunimit me rajonin, unë mendoj që neve mund ta bëjmë edhe në kushtet aktuale, sidomos duke përthithur direktiva, duke harmonizuar legjislacionin, duke bërë lëvizjen e lirë, duke mundësuar gjithë të gjërat e tjera, pa pasur nevojë për këtë ombrellën e madhe. Unë kam një pyetje shumë të... Kur thua ombrellën e madhe, për çfarë flas? Për të kësaj Open Balkan që vishet në këtë mënyrë. Unë kam një pyetje shumë të thjeshtë. Çfarë na lidh ne pa e shoh nga ana e Shqipërisë? Çfarë na lidh ne me njëri tjetrin? Na lidh fakti që jemi ngelsa në klasë? Çfarë na lidh se diçka do të lidh? Ja më fal, ja ta shpjegoj pak të lutem. Shqipëria nuk ka lidhje gjeografike ekonomike me këtë zonë që nga prehistoria, territori jon. Dhe do ta jap dhe me fakte, sepse duhet të lexoj se si është marrë vendi tregtare që ka Shqipëria. Të gjithë këto vende janë ditë të falta. Po po. Shqipëria partnerin më të madh në nivel gati 50% ka Italinë. 60. Mbi 60% ka Italinë nga të dy anët. Serbia del vetëm në eksport. Më pas, për shifrat të bankës botërore, Bosnia e ka nga të dy anët tërësisht e lidhur me Serbinë. Malizit tërësisht i lidhur me Serbinë, nga të dy anët, dhe në importe dhe në eksporte. Maqedonia Veriut, po kështu, dhe Serbia është e lidhur më shumë me pjesën gjermanike dhe i kontrollon këto vende, dhe kemi dhe kemi dhe nga kontributet më të mëdhej Rusin. Atje ne nuk kemi asnjë lloj lidhje as ekonomike, as strategjike, as historike. Nuk kemi gjeografike dhe ndoshta nuk kemi pasur ndonjëherë, më fal pak. Ne jemi si rajon. Jo, neve i kemi pasur syt. Shive, do jetë apo s'do jetë bashkimi evropian, Shqipëria do jetë gjithmonë tërësisht e lidhur me vend mesetar, i lidhur me të ardhmen e Italisë. Tërësisht. Neve i kemi 60 kilometra larg Italinë. Ne kemi bërë një punë të jashtëzakonshme për të lidhur me Italinë gjatë këtyre viteve. Është mbështetësi jonë më i madh, është integruesi më i madh. Asnjë nuk i shkon mendja që do shkojë të bëj studimet në Tetovë, në Shkup, po thonë do shkojmë të bëjmë në Itali, do shkojmë të bëjmë në Gjermani, do shkojmë. Nuk i shkon njeriu mendja që do shkojë të punojë i lirë, më fal ta. Ka të studentat ta mbaroj pak. Ne e kemi lidhjen tonë me ne tani çfarë po bëjmë? Po ndrojmë profesion 60 vjeç. Dhe neve jemi gjithë të lidhur këtë, kemi bërë një investim të jashtëzakonshëm dhe kultural. Ne nuk na lidh gjë tjetër kulturalisht me rajonin.